Me rasin e 15 vjetorit të rënjës së dëshmorit të kombit Ismail Mehmeti, i cili ra heroikisht më 17 gusht të vitit 2001 në emblemën e ushtrisë lirimtare kombëtare në Drenovec, familjar dhe bashkëluftëtar kanë bërë homazhe tek varri i tij në fshatin Xhepçisht. Bashkëluftari i tij Harun Mehmeti ka përshëndetur të pranishmi duke falendëruar të gjithë ata që e përkujtojnë dëshmorin Ismail Mehmeti. Sot mbushim 15 vite kur ra heroikisht Ismail Mehmeti. Ra për mos me vdek kur. Të nderuar pjesëmarrës, amaneti këtyre ende ka met në gjysë rrugës. Dhash Zoti që amanetin e këtyre ta çojmë deri në fund. Ali Mehmeti, baba i dëshmorit Ismail Mehmeti, duke përshëndetur të pranishmi, ka theksuar se djali i tij dhe dëshmorët e kombit u flijuan për një qëllim madhor duke mos kursyer jetën e tyre. Kjo është bënë manifestim për kujtim familjarisht, shkaku i situatave, ngarkesave të njerëzve, lodhja e njerëzve janë lodhë me problemet e këtyne dhe tonat. Na e nditëm vetëm krenar, por na i thyjnë krenarin, na u thyjnë krenarin shumë kjes, për shala përmirësohet merka e mira. Ndryshe, Ismail Mehmeti lindi më 27 qershor të vitit 1982 në lagjen Drenovec të Tetovës, ndërsa si 19 vjeçari u bashkangjit radhave të ushtrisë lirimtare kombëtare, fillimisht në brigadën Tahir Sinani, dhe pas një kohë u kthye në brigadën 112 Mujdin Aliu në lagjen e tij në Drenovec, ku edhe plagoset rënd më 16 gusht të vitit 2001, dhe me gjithë ndërhyrjet mjekësore në spitalin e kësaj brigade në fshatin Xhepçisht, Ismaili ndroi jetë një ditë më vonë, gjegjësisht më 17 gusht të vitit 2001.